Unë dhe kompanit me kuptu se punojnësit e tyre po e dojnë punën që po e bojnë. Po, a i bojnë këto si loj hullumtimi, burime njërzore? Po, definitivisht duhet me bo, a e bojnë ajo është diçka tjetër. Unë mendoj që burime njërzore janë të keq kuptume. Okay. Menaxhimi i burime njërzore nuk është thjesht me bo kontrata. Nuk është thjesht me ndoshta me majt pushimet ose me majt domethënë vendimet pushimeve etj etj. Burimet njerëzore strategjike domethënë njerëzit cilët janë të kyçën burimin njerëzore strategjike duhet mi kuptuar mirë edhe financat. Por shkak se nëse ti nuk din mi shpjegu sponsorit në këtë rast pronarit të kompanisë ose një grup domethënë investitorësh, nëse nuk mundesh mi shpjegu qysh me optimizim burimin njerëzor, ata mund me rujt pare ma shumë, edhe me bo, me pas livërdi, ata nuk kanë me parkra asë një iniciativë që ti do me bo për ndryshim. Kështu që, do më thonë, në fund ditës, burimin njerëzore, do më thonë, e kanë një kosto operative, një përqinje që ajo del prej fitimit, do më thonë, të kompanisë. Kështu që përse të arsye, do më thonë, do të me përkthy aspektin e detyra me përkthy në numra, qysh aja kishë me dhonë avantaj, do më thonë, nëse ndryshot diçka. Sakt, nga ekspertiza jote si pjesë e burime njërzore prej vitesh, ku ki marë edhe një intervista besoj, zdi a i ke numru, nështëta dhe resot, sa njërin ka kalu për mes duarve tuja. Qka mundesh me thonë, a ma shumë vle një testim, apo një komunikim, ashtu bol për bol, për me vlerësu një punojnës, a me marë, apo mos me marë? Po, në të aspekti i rekrutimit ekzistojnë disa metoda, për shamull, konkursi shërben, në mund për me lejmëru dhe më thonë audiencën se qka po pritet, edhe më varësishë qëfar punë është, dhe më thonë nëse punë është shumë e mirë, konkursit kryon pak ma detajzume për me mujtë mi eliminu diso prej kandidatëve. Për shumë, nëse thuhet kërkohet master në menaxhim biznesit, edhe ki me pasë shumë kandidatë, atër ti eliminon ata dhe më thonë cilët nuk kanë master në menaxhim biznesit, edhe mirë është vetëm një numër matë vogël kandidatëve. Edhe fillon me vendosë kriterë ndryshme, për shumë, gjuhë angleze du të me ditë pa tjetër, kështu që fillon mu marë vetëm një numër të vogël njerëzve. Mirë po, kur ti e ki një pozitë, dhe më thonë edhe nuk i kandidatë shumë, atër ti do të me qitë sa ma thjeshtë në një që e do më thonë, shpallja konkursit është vetëm për me njëftu, do më thonë, personin që ekziston një pozit. Qka do të me bo, do më thonë, më varsisht edhe prej pozitës, do më thonë, soma e lartë është pozita, nuk mund më kry diskutimi me një intervjist. Do me po të disoj intervjista edhe për me po a përshtatët energjia me spallve, përshak se të ndo njerë mund është me morë person shumë të mirë, një njerë që është fantastik, po në anën tjetër përshamu nëse nuk është menagjeri mirë, atër kemi pas probleme në ekzekutim. Do mund edhe zakonisht që kanë do të thënë, a unë i kumpo, dikush është i mirë në punën e vetë që e bojnë, edhe zakonisht kompanit e bojnë gabimin edhe që unë e bojnë qatë person menagjer. Edhe për menagjer nuk është i mirë. Do mund nuk e dhojnë kur farë aftësi e shtesë.